Në lidhje me temën, fillimisht ishta me cek faktin se në fotografitë publikuara në komunikatën e policisë, gjithashtu shihen edhe dy fëmijë të vegjël. Në rastin ton, tash nuk është cek specifikisht se si është, do me thënë, se si trajtohet ajo pjesë në ligj, po nëse po flasim për këtë veprimtari të lëmosh kërkimit, ndoshta brenda kësaj veprimtarie ka pasur edhe tingu të padëshirueshëm, duke bërë kështu që të prishet rendi publik, po flasim nëse personat në fjallë dhe kanë shqetsu qytetarët e tjerë cilët vetëse kanë kalu në atë hapsir. Pra ka pasur ankesa nga qytet, mund këtë pasur ankesa nga qytetarët e cilët janë ankuar për prishje qetësisë publike, prandaj thua ka ndërhyrë policia në këtë rast? Ka dhe shumë raste, nuk po flas specifikisht për rastin në fjalë, po ka shumë raste ku qytetarët ankohen, domethënë për këta persona, të cilët vetëse dalin në rrugë në lëmosh kërkim, edhe mandej policia normalisht që duhet të ndërhyjë. Për rastin konkret nuk kam informacion të sakt se si është marrë ajo çështja ose si është trajtuar, por ndryshe kjo konsiderohet shkelje. Qartë. Ju e konsideroni shkelje, megjithatë, ka është një fenomen që ndodh në Kosovë. Po, është një fenomen jo shumë i rrallë. Pra, edhe nëse ne e kemi shkelje në Tiranë, edhe në Tiranë ndodh. Po, realisht këtu në Kosovë nuk është fenomen i rrallë, për shkak se gjendja ekonomike e komuniteteve këtu nuk është shumë e mirë, ndërkaq ka edhe shumë qytetarë të tjerë cilët, siç e përmendët edhe ju më herët, vinë edhe nga Shqipëria në Kosovë për të ushtruar këtë veprimtari, e cila realisht kur po flasim për çështjen e komuniteteve, janë të shpërndarë në 26 komuna të Kosovës, edhe me qras pothuajse në të gjitha komunat kjo veprimtari vetëse ushtruhet.